Si që bëra me dje për para publicitetit, do të ndalemi tek disa nga dosjet më të nxehta të SPAK në këto ditë të nxehta gushti, duke njësër nga plumbi R2, po ashtu ekstradimi i Leonard Dukës, por edhe që pondodh me hetimet për ishkur e prokurorin e Vlorës Zarka dhe personat të tjerë të përfshirë në aferën e konsideruar si e Toyota Yaris, por jo vetëm. Adriatik Dotë që është me mua në studio, kënaqësi të kemi në Breaking. Faleminderit për ftesën. Në fakt të referuar edhe një njoftimi që ka ardhur nga policia e Kosovës, është arrestuar një nga personat për të cilët ishte prerur dhe arrest në kuadrë të operacionit plumbi R2, pra 33 urdhër arreste, afro gjysma e tyre ekzekutuar, në Kosovë u arrestua Arben Lamçia, i akuzuar si vrasës me pagesë. SPAK bëri me dije në momentin që njoftoi edhe prerjen e 33 urdhër arresteve se ishin zbardhur disa ngjarje kriminale me porosi të çopjave në Elbasan. Çfarë bëhet me dije më tepër në lidhje edhe me rastin e arrestuar një ditë më parë në Kosovë? Jemi në vijim të një strategjie të SPAK-ut, e koordinuar edhe me qeverinë dhe autoritetet partnere, për të goditur krimin organizuar në Shqipëri. Po të shikojmë operacionet, prej një viti kemi operacionet të një pas njëshme, duke goditur grupet kriminale, që është një nga kushtet që Bashkimi Evropian ka vendosur për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Fillimisht kishim goditjen e grupit në Shkodër, pastaj të një grupi në Tiranë, pastaj të një grupi që vepronte në Durrës, Tiranë dhe Nikël, tashmë vjen goditja e grupit në Elbasan, dhe do goditën dhe celulat e tjera që kanë mbetur pjesë të rrjeteve kriminale që janë në Vlorë dhe qytete tjera, por epiqendra e veprimtarisë së këtyre grupeve kriminale ka qenë Shkodra, Tirana, Elbasani, Durrësi dhe Vlora. Dhe jemi në kuadër të këti operacioni masiv, si të thuash, ku SPAK-u edhe njëherë justifikon besimin dhe investimin e Shqiptarëve dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës për ngritjen e kësaj strukture, nëse për luftën kundër korrupsionit ka një lloj mos besimi, si thuash, dhe pikpyetje, për luftën kundër krimit të organizuar, po thuj se të gjithë janë në unison, ma di edhe opozita pavarësisht skepticizmit të saj, për shkak të goditjes që i bëri Sali Berishës, edhe faktorin ndërkombëtar, edhe sondazhe që SPAK-u po bën një punë të jashtëzakonshme dhe historike, si thuash, duke u dhënë një goditje përfundimtare grupeve kriminale që kanë dominuar në Shqipëri 20 vitet e fundit. Të ndalimi tek operacioni i fundit. Bëhet fjalë për goditjen e një prej grupeve më të rrezikshme në Elbasan, me i fuqi shumë të madhe ekonomike, një grup të jetë i dhunshëm për territor, ku të faktuara derim tashmë nga SPAK-u janë 6 vrasje dhe 14 tentativa për vrasje, por mund të ketë dhe ngjarje të tjera të pasbardhura që dyshohet që mund fshihet ky grup kriminal. Në shenjesër të këtij grupi dyshohet se kanë qenë edhe përfaqësues të medias, ku janë dhënë urdhra nga Dubai për goditur gazetar të cilët kanë denoncuar në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort investimin e parave të pista në kulla në Tiranë, në resorte në Bregdet, ose ka denoncuar veprimtarinë e dyshim të disa kompanive fantazm që kanë qarkulluar miliona euro. Me sa duket, ka patur një frikë nga ky grup që mund identifikohej roli i tyre pas tyre kompanive dhe ndërtimeve, dhe për këtë shkak dyshohet që është urdhëruar goditja, trysnimi i disa gazetarëve në Tiranë, që besoj që me a është dëmtuar ndonjë prej tyre? Me hapjen e dosjeve dhe thellimin e hetimeve do të zbulohet edhe
për gazetarët që janë trysnuar dhe për disa gazetarët që janë goditur me urdhër të këtij grupi kriminal. Ashtu si tek grupet e tjera, si qishte ai i Shkodrës që kishte rekrutuar segmente kyçe në policinë e shtetit dhe përfaqësues në drejtësi, si qishte prokurori Lita, pra ishte grupi Shkodrës që i shërbente, se nuk mund të ketë jetë gjatësi një grup kriminal, nëse nuk do të ketë bashkëpunim të ngushtë me segmentet caktuar në policinë e shtetit, në prokurori dhe në gjyqësor. Në rastin konkret, ky grup besohet që ka rekrutuar disa gjyqtare në gjykatën e Elbasanit, njëra prej të cilave është proceduar nga SPAK-u që është pajtime fetau. Unë për këtë gjyqtare e kam denoncuar prej vitesh që është e lidhur me grupet kriminale, ka patur dhe dosje. Unë kam parë edhe një video. Çfarë ka lidhur këtë zonjë, një gjyqtare me grupet kriminale? Sepse ka marrë pjesë në mënyrë të drejtë për drejtë, ose jo të drejtë për drejtë, se ndikimi nuk është vetëm me firmë, në mbylljen e çështjeve që kishin në gjykatë antarë të këtij grupi kriminal. Dhe unë kom parë që jam habitur për mes... Si mendoni ju? Jo, unë besoj për mes në këmbim të favoreve financiare. Dhe unë kom parë një video të kësaj gjyqtarje, e cila ka kaluar pa vënë re, si thuash, ku kjo kërcente vallëzonte në një nga lokalet që i përkiste këtij grupi kriminal. Dhe ka dyshime që kjo gjyqtare, kjo është e faktuar se është me video, ka dyshime që kjo gjyqtare shkonte dhe raportonte periodikisht për çështjet, për avancimin e çështjeve, për hetimet e prokurorisë dhe çfarë do të bëjnë gjykat për dosjet e këtij grupi kriminal, tek antarët e këtij grupi kriminal dhe tek koka e këtij grupi që besohet që është arrestuar në Dubai. Pra, po ndërkohë ka dyshime edhe për gjyqtarët e tjerë të Elbasanit të përfshira në këtë grup kriminal? Nga disa informacione të fundit, SPAK-u ka administruar dosjet në gjykatën e Elbasanit dhe është thjeshtësisht e konstatueshme që të gjithë këto antarë të këtij grupi kriminal që u goditën nga SPAK-u, më përpara kanë patur dosje në gjykatën e Elbasanit, në prokurinë e krimeve të rënda dhe në gjykatat të tjera të Shqipërisë, dosje të cilat nga një verifikim i thjeshtë rezulton që të gjitha janë mbyllur, si dosjet për hetime pasurore, ashtu edhe dosjet për krime kundër njeriu, për vrasje, plagosje, tentativë vrasje, ose janë mbyllur me pushim, ose janë mbyllur me dënime modeste dhe me nxjerrje nga burgu në arresht shtëpie ose detyrim paraqitje, duke u dhënë mundësi antarëve të këtij grupi kriminal që të vazhdojnë veprimtarinë kriminale. Dhe përpos goditjes së këtij grupi, goditjes së pasurisë të kamufluar të këtij grupi, besoj që sfidë për SPAK-un mbetet që të shqyrtojë se si kanë proceduar gjyqtarët dhe prokurorët me dosjet e antarëve të këtij grupi kriminal për hetimet pasurore dhe për krimet e dokumentuara nga prokuroria dhe policia, si ka mundësi që i kanë shpëtuar drejtësisë. Ndalimi te ky personazh i fundit që është kapur në Kosovë, Arben Lancia. Arben Lancia ka një histori gjatë përballje me drejtësinë në Shqipëri. Nga një verifikim shumë i skeduar dhe i njohur në radhat e strukturave të policisë. Nga një verifikim shumë i thjeshtë rezulton që një dosje e tij është mbyllur nga gjykata e Elbasanit, që është objekt hetimi sot nga SPAK-u. Nuk është vetëm gjyqtarja pajtime fetau, po janë edhe disa gjyqtare të tjera që kanë marrë pjesë në gjykimin e dosjeve. Përpos mund të jetë implikuar edhe prokuroria? Përpos gjykata person dosjen që i mbrin nga organi akuzës. Deri tashmë kemi dyshime të forta për implikim dhe përkapje të gjykatës. Mbase gjatë rrugës mund dali që mund të ketë edhe implikim nga ana e prokurorisë. Por gjithsesi,
Fakti tregon që për këtë personazh prokuroria e ka çuar një dosje në gjykatë. Prokuroria e krimeve të rënda ka nisur një hetim pasuror për këtë personazh i dënuar në Itali për shfrytëzim prostitucioni dhe i dënuar dhe në Shqipëri me 14 vite për shfrytëzim prostitucioni dhe grup kriminal. Dhe automatikisht ky personazh ka kaluar subjekt i ligjit antimafia dhe prokuroria e krimeve të rënda ka zbatuar ligjin antimafia dhe ka çuar një dosje në gjykatë për sekuestrimin e pasurive të këtij personazhi. Dhe çuditërisht gjykata, madje ka dhënë një vendim të gjykatës së lartë, ka rrëzuar dosjen e prokurisë për sekuestrimin e pasurive. I mbetet SPAK-u ta verifikojë se me çfarë argumenti gjykata e lartë dhe gjykatat e nivelit më të ulët kanë rrëzuar dosjen e prokurisë së krimeve të rënda për sekuestrimin e pasurive të antarëve të këtij grupi kriminal. Dhe çuditërisht të gjithë të gjyqtarë që kanë marrë pjesë në këtë dosje, edhe në dosje të tjera të ngjashme, ose janë shkarkuar nga vettingu për pasuri të pajustifikuar, ose ja kanë mbathur nga sistemi i drejtësisë momenti që ka avancuar procesi i vettingut dhe komisioni i vettingut u ka çuar dosjen me provat përkatëse dhe me barrën e provave për të kundërshtuar gjetjet e komisionit të vettingut. Pra, përpos kësaj, a do avancojë më tej SPAK-u për të nisur një hetim pasuror për këtë gjyqtar? Cilat janë mundësitë, kapacitetet e SPAK-u? Për këtë gjyqtar, sigurisht që ka kapacitetet e SPAK-u. Ne i referohemi SPAK-u ka treguar pjesën më të madhe të materialeve i siguroi përmes komunikimeve Sky dhe Encrot Chat, pardjes së letërporosive apo materialeve të përfituara nga homologët. Kjo është një rrethan fati dhe lehtësuese për SPAK-un, po kjo nuk do thotë që ti heqi meritat SPAK-ut. Sepse bashkëpunon. Pa diskutim, kjo është indici për ta kryqëzuar më pas edhe me fakte me prova. Bashkëpunon me institucionet e huaja lisbatuese. Goditja e grupeve në Shkodër, Tiranë, Durrës nga erdhi. Erdhi nga zbërthimi i aplikacionit Sky që na dërguan materialet autoritetet franceze. Kjo ishte një rrethan, ishte një fat, si thua, sepse mbasi shumë gjëra kriminale nuk do zbardheshin kurrë. Por gjithmonë krimi është e vështirë që një krim të mbetet i pazbuluar, edhe pse kanë kaluar shumë vite, që mund dalin një provë re, mund dalin prova siç doli zbërthimi i këtyre bisedave, mund dalin një dëshmitar pas 30 vitesh, ne kemi parë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës që pas shumë dekadash drejtësia është vendosur në vend. Pra, SPAK-u po vepron në këtë rast me ndihmën e autoriteteve belge dhe të Europolit. Ndërkohë, e rëndësishme është që po zbaton legjislacionin penal, sepse problemi këtu ka qenë dhe mungesa e zbatimit të legjislacionit penal dhe korruptimit të segmenteve në drejtësi, nuk po them për të gjithë polis, prokuror dhe gjyqtar, sepse ka patur prokuror që kanë çuar me 10 banda para drejtësisë dhe janë dënuar dhe janë larguar nga vettingu për një shumë modestet pa justifikuar, dhe tu ka dyshimet forta që grupet kriminale, ma dje në disa rase është dhe faktuar, grupet kriminale janë investuar për t'i transferuar të prokuror nga Tirana në periferi, dhe ka dyshimet forta që grupet kriminale janë investuar për t'i djegur dhe në procesin e vettingut. Pikërisht të prokuror që kanë goditur krimin e organizuar në Shqipëri. Ju referuam Elbasanit, ishë gjyqtarja Fetahu, por edhe dyshime për të tjera, po hetohen tashmë, po shqyrtohen nga ana e SPAK, edhe dosjet edhe vendimarit që janë marrë në lidhje me antarët e këti grupi, që tashmë janë 33 urdhër arreste, si që është bërë me dije. Po, ndërko, rasti Zarka, ish kure prokurori i Vlorës, kishte kaluar me sukses procesin e vettingut një muaj më parë, ndërko që u arestua së bashku me 3 masat të tjera sigurie, 2 avokat, një ish oficere BKH-s tashme magistrate. Ka pasur një vendim të gjykatës së posaçme për të ndaluar publikimin e akteve të dosjes që implikojnë drejt për drejt ish kure prokurorin. Arsye, kjo në një farë mënyre angresh shqetësime për censurën e medias? Arsyeja besoj që ky vendim justifikohet në këtë momente për shkak se
vendimi i zbardhur për masën e sigurisë arrest për prokurorin mund të ketë në përmbajtje element të tjerë të cilët po hetohen dhe ndjenin time kjo dosje është vazhdojnë hetimet për të identifikuar personazhe të tjerë të implikuar në mbylljen e çështjeve të caktuara kryesisht nga grupet kriminale dhe grupet e pastrimit të parave dhe në këto momente është justifikuar sepse nëse do të ekspozohet kjo dosje shumë personazhe të tjerë do ta merrnin vesh që janë nën hetim ose nën monitorim dhe mund të lëvizin për të penguar pastaj çështjen për të penguar drejtsinë dhe SPAK-un. Po në çdo rast nuk është përgjegjësi kjo e SPAK-ut edhe strukturave të tjera të saj për dalje, rrjedhje të informacionit gjithmonë nëse publikohet nga mediat? Sigurisht që nuk e vesh me përgjegjësi gazetarin, e kemi edhe rastin e gazetarit Elton Qynë. Kemi dhe vendime gjukatës të Strasburgut, kemi dhe vendime të vetë prokurorisë së Tiranës, që gazetari nuk mban përgjegjësi momentin që ka një akt sekret apo jo, sepse misioni i tij është të informojë publikun me ato materiale që gazetari i çmon që përbëjnë interes publik. Dhe legjislacioni nuk e ngarkon asnjë moment një përfaqësues të medias me detyrën e ruajtjes së sekretit hetimor. Ligji ngarkon me përgjegjësi personazhet që administrojnë dhe prodhojnë dhe administrojnë këto dokumente konfidenciale dhe sekrete që janë prokurorët e çështjes, OPG-t në disa raste avokatët e përfaqësuesve të dyshuar dhe kjo mund të jetë rruga që mund të rrjedhin dokumente përmes avokatëve, mund të rrjedhin dokumente në duart e gazetarëve. Dhe besoj që është një lloj presioni edhe ndaj gazetarëve, po gjithsesi unë kam parë dosje të papublikuara, kam parë personazhe që nuk ishin shpallur ende në kërkim ose proceduar etj etj, po besoj që ishin nën hetim sepse duke nga biseda që kishin kryer një vepër penale dhe në biseda në studio i kam rritur dhe nuk i kam ekspozuar si të thuash për shkak për të mos dëmtuar, sepse në fund fundit të gjithë duhet punojnë për interesin publik. Për të mos dëmtuar një hetim të mundshëm dhe pas disa muajsh SPAK-u ka dalë me njoftim ku personazhe që unë i kisha lexuar një dosje X duke parë informacionin janë proceduar për atë vepër penale që kisha parë. Kështu që nëse do ishte bërë publike në atë moment, pavarësisht se ligji mua nuk më detyron që mos sa publikoj një informacion, mund kisha ndihmuar një antar dashje pa dashje, një antar të një grupit kriminal. Pra do të vendosim balancë interesin e madh publik me goditjen, mosënimin e hetimit dhe që janë në funksion të goditjes së grupeve kriminale. Çështja e prokurorit referuar rastin e Vlorës është dyshohet se ka dhe funksionar të tjerë të lartë. Është e ngjashme me çështjen e prokurorit Lita në Shkodër, me çështjen e ish gjyqtares Pajtime Fetau në Elbasan dhe ku grupet kriminale kanë arritur të ndikojnë, në disa raste të rekrutojnë në mënyrë të lahtashme, në disa raste tjera të ndikojnë me persona të tretë, duke blerë dhe ndikuar prokuror për të mbyllur çështje të caktuara ose për të favorizuar me element të caktuar gjatë hetimit. Këtë gjë tregon arrestimi i prokurorit. Besoj që në vijim të dyja çështjet janë në hetim si
për grupin e Elbasanit, ashtu edhe për një fraksion të dosjes që ishte në prokurinë e Vlorës, dhe në pah të dalin edhe personazhe të tjerë të drejtësisë që janë gjyqtar, OPG, dhe personazhe të tjerë të tretë jashtë sistemit të drejtësisë. Ndërkohë, rasti Zarka ka ngritur dyshime edhe për mënyrën se si është realizuar procesi i vettingut. Vetëm një muaj më parë kaloi me sukses këtë proces. Si shpjegohet? Atëherë, për çështjen e procesit të vettingut, për postë të tjerave, dosjeve të pasurisë që ka deklaruar prokurori, që pasuria e deklaruar dhe ajo e verifikuar nga Komisioni i Vettingut ka rezultuar në përputhje me dhe justifikuar me të ardhurat e i të ligjshme, dosja e profesionalizmit ka rezultuar e mjaftueshme, për posë kësaj, ligji i vettingut parashikon që shërbimet informative çojnë një informacion dhe drejtoria për ruajtjen e informacionit të klasifikuar harton një dosje dhe një raport dhe referon në Komisionin e Vettingut sa i takon pastërtisë së figurës për këtë prokuror. Ja, ndalemi pikërisht në këtë kriter. Në disa raste, raportet e DSIK-s kanë qenë të rëndësishme dhe kanë kontribuar në shkarkimin e një gjyqtari dhe prokurori për shkak të informacione për korrupsion, për lidhje me grupet kriminale, për kalim, për udhtim me elementë grupeve kriminale, pra kanë qenë dhe të besueshme dhe janë faktuar nga Komisioni i Vettingut. Në disa raste raportet e DSIK-s janë rrëzuar si të pa baza nga Komisioni i Vettingut. Nuk e kanë verifikuar, të them të drejtën, në raportin e DSIK-s për prokurorin në fjalë. Por edhe nëse raporti do të ishte pozitiv, nuk do ishte çudi sepse zbërthimi i aplikacioneve Sky ka ndodhur muajt e fundit dhe as institucion në Shqipëri, as Paku, as DSIK-ja, as Shishi, as Drejtoria për Parandalim e Pastrimit Parave, Krimi Ekonomik i Policisë e tjetë, gjitha strukturat që mund të kenë informacion për vlerësimin e një prokurorisë gjyqtari, nuk kanë qenë në dieni të komunikimeve që segmentet drejtësisë, grupet e organizuar etj., grupet kriminale, kanë komunikuar dhe çfarë kanë, si kanë bashkëpunuar. Pra, me njëri tjetrin, sepse komunikimet nuk ishin bërë më para me dije. Dhe raporti edhe mund të ketë qenë dhe mund të jetë pozitiv. Por këtë dhe nuk mund ta paragjykojmë në këtë rast. Mirë, do të kaloj në një tjetër çështje. Para pak ditësh është ekstraduar nga Belgjika Leonard Duka, i konsideruar dikur mik, më pas një nga rivalët më të fortë të zhdukurit Ervis Martinaj. Gjatë ditës së sotme, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka caktuar edhe masën e sigurisë. Ishte e pritshme në fakt arrest me burg. Ndërkohë, ekstradimi i tij, çfarë pritet të zbardhë? Pra, a ka shumë ngjarje me të cilat është lidhur gjatë aktivitetit të tij Duka dhe mund të hedhë dritë, po diskutohet nëse mund të jetë edhe një bashkëpunëtor i penduar i drejtësisë? Një pjesë e ngjarjeve janë faktuar nga SPAK-u në sajt të zbërthimit të komunikimeve Sky, siç janë vrasje, tentativa vrasje, pastrim parash, grupi kriminal i organizuar etj. Nëse ky grup ka vepruar si grupin Elbasan prej gati 15 vitesh. Dhe veprimtaria e tij kriminale është e larmishme, si thua, fillimisht dyshohet në trafikun e drogës, pastrimin e parave dhe vitet e fundit për shkak të mosmarrveshjeve me njëri tjetrin në larje hesapesh dhe në eliminim të kundërshtarëve ku më parë kanë qenë bashkëpunëtor dhe pjesë e një karteli kriminal, si të thuash. A mund të kthehet në i penduar? Shanset janë sepse me të gjitha ato akuza që SPAK-u pritet të ngrejë ndaj Leonard Dukës, si që janë vrasje, tentativa vrasje, grup kriminal, trafik droge, etj., pastrim parash, mund të rrezikojë deri në burgim përjetshëm.
dhe përballë një risku të tillë, pavarësisht manovrave që mund të bëjë për të shpëtuar ndëshkimit ligjor, siç ka ndodhur në vitet e kaluara, ky risk, pra burgu i përjetshëm, mund ta çojë në drejt rrugës së të penduarit përballë SPAK-u për zbardhur të gjithë vëmendarinë kriminale. Çfarë konstatohet dhe një fakt tjetër. Si grupi që u godit në Elbasan, ashtu edhe grupi i Ervis Martinajt dhe grupit Duka, kanë vepruar prej 15 vitesh në Shqipëri dhe me të gjitha episodet e konstatuara nga policia dhe prokuria, gjithmonë kanë arritur t'ja hedhin drejtësisë në Shqipëri. Për pos kësaj... Fuqishëm financiarisht, duket me mbështetje në radhët të drejtësisë me gjyqtar apo dhe prokuror që kishin arritur t'i bënin pjesë të bashkëpunimit të këtyre grupeve kriminale, po mbështetje politike, nëse, ka kanë pasur këto nëse do të vepronte drejtësia, nuk do kishim kaq shumë viktima. 6 viktima nga grupi Qopja dhe shumë viktima të tjera nga përplasja midis grupit Ervis Martinajt dhe grupit Duka. Nuk do kishim gjithë këto viktima dhe nëse do të vepronte drejtësia, së pari për ndëshkimin penal dhe së dyti, është e çuditshme se si gjithë këto struktura ligjzbatuese në Shqipëri nuk kanë vepruar për të goditur nga ana financiare këta grupe kriminale, të cilët pastrojnë parat, u tha dhe në deklaratën e fundit të SPAK-ut, pastrojnë parat kamufluar me persona të tretë, kamufluar me kompani të tjera me lidhje të afërta, duke ngritur kulla, resorte, biznese. Nga një verifikim i thjesht rezulton që grupi Qopja dyshohet që përmes kompanive të treta ka përfituar koncensione, tendra publike, leje, hidrocentrale. Pra është futur në, ka futur duart në pasurit dhe parat publike, duke i miksuar pasaj me parat aktivitetit kriminal dhe pasaj bëhet edhe me vështirë nga drejtësia. Politika për këtë shtrirje deri në nivele të tilla të grupeve të organizuara në Shqipëri? Për dy grupet në fjalë nuk ka të dhëna deri më tashmë, nuk ka të dhëna që krijojnë ndyshime për lidhje politike në qarqe të larta, po them. Lidhjet e tyre janë faktuar me punonjës policie, me gjyqtar dhe prokuror dhe besoj që kanë qenë të mjaftueshme momentin kur drejtësia nuk vepron dhe të anëtarë dhe bos të krimit të organizuar evitojnë burgun, pra ndëshkimin ligjor, mbase ka qenë dhe e panevojshme për të lidhur alianca me qarqet larta të politikës, sepse e kanë zgjidhur problemin me segmente në polici, në drejtësi dhe në gjukat. Ndërko, a pritet të ketë informacionet e reja në lidhje me zhdukje në Ervis Martinajt pas ekstradimit të Dukës në Shqipëri? Nëse Leonard Duka mund të bëhet i penduar, në base mund të hidhet dritë rreth ti misteri, vazhdon të mbetet misteri, ka patur disa deklarata që çështja është në hetim dhe pohetohen disa pista. Nga gjitha pistat e shqyrtuar dhe nga investigimet që kanë bërë gazetarë të kronikës, nga biseda me grupin ose informacione që dalin nga grupi hetimor i kësaj çështje, ende nuk ka një bindje të plot nëse për fatin e Ervis Martinajt, nëse është zhdukur nga kundërshtarët e tij apo kemi një inskenim për t'i shpëtuar furisë së armiqve të tij, të cilët muajt e fundit para zhdukjes ishin bashkuar për t'a goditur atë dhe gjithë anëtarët e grupit të tij. Fakt që del qartë edhe në bisedat në Skype ku grupet rivale ishin angazhuar në disa raste për ta
eliminuar fizikisht në çdo formë, duke i blerë bashkëpunëtorët e tij, duke përdorur vajza si karrem, duke përdorur marifete dhe truke të tjera, por ndërkohë edhe Ervis Martina nga ana tjetër punonte për të eliminuar grupet që ai konsideronte si të rrezikshme dhe armiqtë e tij. E qartë. Do të shumë kënaqësi të kishim në breaking. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.